będzie! Skapa! Pasaj! Zbędzie! Mnie zdrygdarnął, będzie! O robo! Zapomnę! Mnie zdrygdarnął! Gdzie byłem za dni? O co się tam... Tu! Wie nada? Bączul. Morbo, do ta dzi se stań. Bo se tam dolczą. Ebra. Busi, upaje ta ime, Busi. I se lasku a mir nesu. Edo un, to su apko, bam, bam, edo un. Po prito, bo pa prito. Po prito të krispushkave, pa të esh kontrol. Kjo vajza sa e pash miri në zemër. Edhe? Marto, mere për nuse. Që nuse të dire? A shë marto majo? U, po pse ka me të dujem? Ka me për një sjarim. A një kish kuptim të vogër e do të sjarim? Këmi për një sjarim të vogër e marro. Këmi sjarim për tuti. Ma ku? Ma për mos të dërmo. Këllon vëmë. Maku, më falë që po të atëm, po që ke i qik i morat? Ore, do sëqarohem në kuptime mirë fjallës. Po mirë, Maku, se sëqarimet në kuptimin e mirë, be. Shkojmë pim në gotragi? Pas ka ram lek? Mora parët e burgut. I hangsh me shok për të mirën e partisë. Po, a e diti nga i ke këto lek? Nga burgu? A kusht tjetër? Lene mërë burgun. Kusht futin burg, a e dim? E di. Kusht? Partia ime. Edhe s'jam pishman fare. Po, lene mërë partijin. Unë për të thamë kusht spionoj këtë partija për ty, e dim? Jo. S'ta mërë menja nuk qëko menja, menja, fare? Jo. Fare, fare, fare? Jo, jo. Ty në burg ka fut këj gjoks. Rema dashurmiq, marre moxha, Rema i dur si tek e djell, emocionu se këto role. Ore, dëgjoj, se ne themi e përdorin shumë të... Po, më besoni, i malli të mëdhenjve. Rem, falemderit që e kene. Falemderit për jush. Sa? E kishë si edhe si obligim, për dhe qift malë të isha në emision me ty. Për zotin e i malë. Edhe jem shumë i rëhatshëm, jem si shpinë time. Je si shpinë tënde, do bëjmë një biset shkurtër thjesht. Sërish të falenderoj që jetë e këne, se përshojmë të role, ne imi rritur me Remën. Dekadat e kohës sa tërshme, po dhe në basë në djetës. E dhe. Që të thotë Remën, të jeshtë një personaj si që ti ka që i dashur për publikun, po jo për publikun, për brezat? Po të themë, sigurisht, Manush, punë e lodhshme, jo punë e gjatë edhe e madhe, nuk delë kur bëshë. Ja kjo ishte. Pastaj, të themë dhe gjithë tjetër, mos po merë për kompliment, ju ka shku me në shumë mirë që në keni marë, në të vjetëve, që edhe të kuptojnë qëfar kemi bërë. Si s'ku kam lejore, ne në jemi të sigur që edhe ju keni ka pas ardhë dikur dhe pa ditur se nga vim, ne nuk e dim se ku të shkojnë. Si ka qenë fillimet e Remës në këtë... Fillimet kanë qenë të mamë si amator, sa im liu nga Ushtria, ka qenë një palatë e një në Durës. Po? Po atje ishte shfaqe, po thuj se si e strada. Me anketa, me kështu, bëshëm qëfaqe muj për muj. Ajo më dha dorë jashtë masë. Dhe aty kam nejtë 16 vjetë. Aty kam marrë një shpim leorat në Lushnjë. Kam marrë tjetë një shpim leorat prapë në Fushares me klasën bundore të dëmarjet. Që që ishte bedale, bedalin që u të pjetë. Aty ka qenë Fadil Hasa. Qa pa Fadili këty? Qa pa Fadil Hasa ke Rema i kësaj kohë? Atë natë, unë isha me një dëmarje në Shrak, dhe mas me vide në dëmarje Fadilit në Qusi. Edhe Fadilit së njifte, sa pa aty, marova shfaqen, dhe atë minut, i ku tjeti, i thash filanit, e njifte babën, mas. Dhe mas faqe të akone. Ku ke qenë? Ushtarët. Qa? Edhe qërë ty, pra në 73 që më njofën Fadilin, edhe të shi që ka një vit që ka vdep. I madhi Fadil Hasa. Personajin. A i print për mu, bab, vla, a i një dhe Haqirama Rizori Durse. A që ojmë ca gjëra të Remës që nuk i di publiku. Ti ke jetu në Durës, po thuaj se gjithë... Gjithë kohës. Kam qenë edhe në Tiranë me shpi. Edhe në Tiranë me shpi. Tani,
e din se njerëzit nuk e din me kësht tifoz sporti Rema. Disa nuk e din, disa nuk e din. Ata mishte tu pa tjetër, që e din? Unë tifoz sporti jem, kam qenë me Lokomotivën, po këshu fort e fort kem qenë me Partizane. Pra, Rema, gjoni se shepur kjo. Se në moshën tonë, o Partizani, o Dinamo. Dhe përveç Lokomotivës, me Partizani, tifoz i shmeri Partizani. Ato bile të gjithë me Gens të morën, me Vyllisheu, me top, e me të malin panet pana, kam nejt me Fadilin. Artiste saj kohë, me gjithë ishte i respektuar, Rene, i hapeshin realisht gjithë dyrët, jeton të dhe një jetë të thjesht njësoj si qytetare tjerë. Për shumull, si ka qënë Rema në qytet, ka majtë Rema radhë qumshin e erë, se më përqenë kjo se ti e di se ku më duhet, se ku do të dalë. Me të thënë drejten, unë s'ka majtë radhë qumë, për gjynaf për zotin prime e hojkin i shofer nga puna. Ma shpjega. Unë i kishe shpinë lartë, edhe poshtë kishë dyqenë qumshit. Edhe në tretë mjesit, më thote, li bi burisu në zbresisht poshtë. Zbresisht, mi pa ato, kur shkakojshin arkat në qumshit, ati i në me shishishe, sa ka shishe, dhe rrishën rralë, një. Po, maroshin. Mi po ma hepë dhe muaj, një linjë pa morë, i herë dy herë, e hojnë në përnë. Me gjithë se shumë isa të jemi sinqertë. Të mori Rema, të mori artisëm. Ka qeni dashë, Rema. Me të thëndete, nuk kemi pasë rokët më dhe, Manush, po respekt ka qeni. E shumë dashurima, shumë dashurima. Shumë dashurima, jashtë masë. Rema ti ke qenë kamarierë, shoferë. Ti ke bëtë gjithë profesionet? Jashtë masë, kamarija e shërarit. Gjomat bukur s'ka. I bëjshë e sapin një ati tavolinës. Ja bëjshë e ndorë atë letëm. Dëmë thonë, për e bëjshë e mirë, në regu, i bëtë e ferre bëjmë. Jo, vjedhë, vene këtu në tavolinë. Në tavolinë e fushë, 5, 2, 7, 2, 9, 1 men. Edhe 1 men, 2 men. E tërë, po. Aty e dote, aty e dote. Ta kërko dhe vetë. Pasa edhe me këte fugonin, kam punor edhe me kalemaj kom shku kalemaj shkoll, po dhe 96, kom bo taksi Tiranë Durrës. Po këto turnet e viteve 80, si kanë qenë Rene? Shumë bukur. A, më bërë i pytje, jashtë masë, shumë bukur. Në prishim me, në gjatë më rrëshim biletet, në orën 5 u hapë dhe në orën 6 më rrëshim biletet. Gjithë Shqiprinë, a? Shkodra, Kerenen, Neke, Shkodra, Korça, Firi, Tiranë. Gjitha, jaorë pa tjetër. Jashtë masë, jashtë masë. Po ti e vazhdove këtë historinë e turneve dhe mbas 90-ës dhe madje edhe jashtetit ke shkuar goxha në fillimet e demokracisë. Po, në fillimet, bile kam qenë 3 herë në Kanada, 2 herë në Amerikë, përveç Itali edhe... Më shpesh. Po, Kanada kam qenë 2 herë, një herë me Fadilasën, një herë me Shkodronët, me të madhen Zylia Milote dhe të madhen Besin Qenarit, edhe një herë me Landin, Land Koshin, edhe me Fadilin. Një herë përse kam shku me gruan, për vitri. Më thaj, do vishta, po me qo vitri të marrë dhe grunë dhe që marrë. Ta që të njësh me grunëti, edhe që bo pasare, sa du mërësha. Nësë paku në bilet, avionet, e paku e ej. Kur morë e leket, morë në pak, të grue, u, se ka që pak, të është me shaj erdhe. A të gjohë, bëjmë i gjohë. Hajde shohim 30 sekundet, ja kujtojmë publiku të gjohë se pa, 200 dhe ata kanë nostalgji për këto rolet mlaje që ka lënë Rema tek ne, dhe pas taj të nashpjegoj pak episodin. Dhe të shohim të 30 sekundës. Vathe mi dryq! E rrësh një tjerë? Pa bire pra dajën, bire dajën! Aha, s'ku në dajën. Pse? E ka zonë parja. Një, që të bëjmë dajën? Që? Ne pa bëjmë shtonë. Të është i 15.000 lek unë pa bëjmë palë këpusë për vete, 10.000 lek pa bëjmë ty palë këpusë për tatër. I e knoqme? Që të bëjmë shmure? Pusë për tatëve? Ja ka, dëmë për shefinë. Po full në shpinë të full! A më të keqë. Për kokën të të full! Dëmë për shefinë të muaj. Që e në to? Streqe. Këtë të streqe mi? Jena të që gjesin kofën së lamet. Eee? Të pas ka morë molli për maternitet të duket. Që më gjeni dhe të duket? Po unë gjesh ka në mëjnë kam rrështu u pak eshe të dimi. Veshë t'i esojmi? A, ty të zullë pensione maternitet, mëse t'i shmëta këmë se pak. Ja, mikë, mikë. Ishtë pra, ishte roli vathës. Të them sinjerisht, shko isha për dit, e ato të shesin, të romët, të nëmëshin. Edhe i shifre për vëmëndja. Dy të e kom shkodhe me Fadilin. Edhe Fadilin shifre për roli, po unë i shifre për vëmëndja. Kur kam bo materialin, kur e pan, kisha fri me kaluan ne, se thëshin, aaa, pa ne paska ardhu, me në kofju. Me kofju këne, ha. Sa atë i thëshin, e, borët, dhe i kishpi, dhe bëj dy vezime, e i që kjofte, raki, edhe bëjmë kjefë sonë, kaq. Por realisht aty e more frunzimin e... Pa për zonë. Edhe material e shumë i bukur. Në këke pas episode më shumë, këshu njare me Fadilasën, me Ceken, me Zylia Milotin. Po, me gjithë, me Fadilin, Fadilin më shumë.
Çatë të me Fadilin, do të themi një episod, në kështë thirë në Elbasan, mi disko. Mi pësion, si Fadilis, kishim kjef disko, zhurë me madhe. Hy me në, aja, bap, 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 ta Fadili ikim. Mi po të ikim, thë shumë, qërë të lejmë leket, ishe gjitha të lekë për të morë. Ta shpriti se flasu me të. E thira të përënari, thash një gjo, dhe në fush për jetë ishim në program, thash, se Fadili Lemore ka grunës mund. A i thë, që, pësire, hymë, ne pëdolim, marum, ta Fadili, kopili e i madhi. Që i the, që i the, vajtë? I thash, ka grunë pa që e Fadili. A? Qështë të më grunë datin? Pa, pëzo me grunë time. Reme, 20 vjetë karierë, 80 role. Ta do të thotë, neve sot kemi nevoj për njërës që lën emër. Dhe jo pasuri, pasuria e shkon e vjen. Lumë goja. Qa do të thotë, Reme, të lësh një emër të mirë? Po të mneshme ishtë, jemi knaqër për vete. Jemi knaqër dhe dhëmë për familjen, që i për i leket këtë emër. Për qytetin tim. Për gjithë që bëjmë për qytetin tim, për Durrësin. Që me thënë të drejtën, më ka respektu jashtë masë. Jashtë masë. Është një gjë e madhe. Edhe the, të lumë goja, e the, pasuria shkoj e vjen. Pare. Si është jeta e Remës? Pasuria është ajo. E pe? Pa tjetër. Punë dhe se ka zonë pare, ja. Hoqëm legët, hop, tjetë kapë. Remë, si është jeta si pensionist? Mirë. Unë energjikë jem prapë, mashallah. Do më thonë. Ja, gjithmonë e levizje këtë e ti. Jem levizje. Ma levizje me thonë dhe drajë sekër është i portë. Do dhe levizë shumë. Edhe unë, shka? Sirin vratë. Me gruan dalë. Do më thonë. Jem shumë i rahatshëm, sinqerisht. Unë bile rridhen po gëtes, zi e ke marrë veshtë. Edhe po gëtes e ka i defekt shpia. E di pra se ke pas diçka nga tërmeti? Nga tërmeti. Edhe kam pas i mikë atje. Më ka nimu me shpi, edhe Pogatës është shumë qyteria. Dhe i bukur dhe i pastër. Si të pritën Pogatësarët? Jashtë masë. Jashtë masë. Ndesh besot të ashtë për karantin, a? Raki e venë, e gjonë, rreme majtë i kesh, majtë, se nuk dinë që për kisha halin, thonë, me ne të mamë, mi bishë në shpi. Zgjidhë një të lini emër dhe ndishti shëmullin e Remës, nuk ka të paguar. Reme, ne jemi realisht të lumëtur, po nasit në një, në evoko në një nga skeqet e Remës, të në gjithë vogë, në improvizim. Para se të prezentoj me 2000 special. Që të temë dy? Të temë një të letë? Një të letë. Në Palas Sportit, u bojë që faje. Sa për të fillu demokracia? Ko që të vole, e kishte aji konferencieri. Ta të bëjë pytje jashtë programit. Palatit dingës, ha? Po vas. Kush bë të shëri për natë? Për gjithë. Ole, e mare vështë. Kush bë të shëri e një avë? Unë, edhe ato prapë, ole, kush për të shihirë mujë? Unë, ato më pak, ole. Dhe shi tha, e funit, kush për të shihirë në vitë? Unë, edhe u shumë kongëve, ole. U li tha koqë, të lemi vetë, tek pu, jirë në vitë, e në kronë? A i shkreti, e tip që për këtoj? E këmë radhën sonë të. E rrema si, ja kjo është rrema, kjo është rrema i Durrësit, i madhi. Do të prezentoj me Lalin dhe me Lulin. Shiku që ka ardhë. Mora gjop një 100.000 lek, desh më i ku me ndja krejt, futa vete në siklet, e ku ti gjej gjitha to lek. Po ku që ishta i që të vuri gjop ty, mor që ju saft, dore ju saft, mor Reme. Ta mamë, e shkujti, po shkuj gjus i mori lekët. Reme, shumë mirë dhe kam po, shumë mirë dhe kam po, sepse ti e desertor, Reme. Ike nga Durrësi dhe shkove kërkove azil virus në Pogradec, Reme. Ora Luli, pa iku në Pogradec për të ngrën Koran, pa përsi se në ngri gjop. Bravo. U mbyllën kufit dhe ngelli atje. Që që bëndë që? Ku është e keqë aktu, ha? Ku është e keqë, e thot. Mbaj shënim, Lalim. Dursakat përbaluan tërmetin, përbaluan Covidin, por nuk e përbaluan dot ike në Remës, Lali. Iku Rema nga Durrësi, po Durrësi nuk iku kur nga shpirti i Remës. E diti mor Lulo, se në Durrës ka pasur një rekord të shitjes së fazoletave. Po normal mo, për si gjithë, si kudo, për të ruajtur atë higjienën. Jo, në Durrës fazoletat i përdorën për të fshirë lotët, se nuk e përballuan dot ikën e Remës. Shi. E mor Lul, po Durrësi gjithashtu zuri dhe vendin e parë për konsumin e alkoolit gjatë karantinës. Po normal se kujtoni se po të pije alkool, nuk të zinte koronavirusi. Jo, e pinin alkoolin dhe u bëshin tap për të haruar ikën e Remës. Po mirë, e diti Lal se për aq kohë sa Rema ka qenë në Pogradec, pogradecarët pinin çaj kamomili për të qetësuar dhimbjet e barkut. Po normal, se ftohtë, ju ka dhënë barku nga e ftohura. Jo, udhim të barku se i bote Rema për qesh, Lali. Aaaaaa!
Manush, tani e kuptova unë pse Pogradeci ishte zonë gjelbër. I bëj thirrje organizatës botërore të shëndetësisë. Ministrisë së shëndetësisë. Shkencëtarëve. Dhe mbi të gjitha pullum piperos. E gjetëm vaksinën kundër COVID-19. Vaksina quhet Muaremoxha 20. E di pse Manush? Sepse virusi sa të shohë rremën do të vdesë nga e qeshura. Ua. Lali dhe Luli, jeni të mrekullueshëm. Faleminderit. Shumë, ju shumë mirë. Mik special. Bravo gjoftë, lum. Se keni se të pësoni nga Rema të dy. Shik, ne me Remo një miritur, Manush. Manush, ta them dhe këtë se plasa, ha. Nuk bëhen dy të tjerë si Rema dhe i madhi Fadil Hasa. Kjo le të gjeli. Rema. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Kur thot bravo Rema, vëjni gisht i kokës. Rem, do kalojmë tani nga këndi së vërtetës, tek testi së vërtetës. O, bo, bo. Do përbalesh me 4 figura, plus Ervini 5. Je gati? Ishtë Allah po më shpëtoj Ervini, se ato tje du... Vetë Ervini mu të shpëtoj, direk ke, ke testi, direk ke testi. Eja, eja, Rem, eja, eja, eja se do përbalesh në një sfit. Hajde mua, Rema, oja, hajde. Re ato, dhe prezento, ti njefë to... Mirë se na erdhe. Mirë se na erdhe, Rem. Mirë se u gjeta. Po të prezentoj me... Jo, ullu, këndesh për ty që ti e sa më rehat. Manush, e quajtëm testi së vërtetë, sepse Muarem Hoxha është nga artistët i cili është gjithmonë i vënë në qendër të vëmendjes për jetën e tij familjare dhe të dedikuar. Tani, se sa i dedikuar dhe sa familjar është, ne do të kalojmë në test ku secila prej moderatorëve, Fioralba, Nevina, Argjira dhe Alesja, por dhe unë, do ta testojmë sa besnik ka qenë ai ndaj familjes, sa i ka respektuar rregullat deri në fund. Je në rregull dhe je gati? Shumë gati jam. Se jemi çik shumëve të hashpër. Jo, po. Edhe unë çik shumë gati. Po filloj jon. Ti e ke marr gruan me dashuri apo me shkesi? Me shkesi. Po s'në kështu. Ti ke qenë dhe bukur rash me humor. Jo, më bukur s'kam qenë, po kam qenë i zezë më të punë. Po nuk më matëm në thon detën. Ha një herë, ha dy herë, tash më mirë. Ato njerëz jemi më tjetër. Po jam shumë i kënaqur. Është një stë sikur ta zgjidhim me dashuri. Ai, njësoj. Një javë shkova si punë shkesi, pse... Po? Dhe pas taj u martove? Jo, u martove. U afrova, u dëshurova. E në dëshuria. Kusht e theu akullin i pari, ti apo gruja? Unë e ti, kur t'ju t'ju t'ju. Rema, duat e di, qëfar ka ndodhër në dasmën tënde në vitin 1981? Se ka qenë një dasmë e veçantë. Ashi, a një dasmë e veçantë ka qenë, po? Sa dasmën ka bonë një bunkerë. Ose si, jo, bunker, venstrim. Qa thua? Ore, s'kishe shumë lokale, unë me që gjitha mishën dhe kishe guxinjerë një mikë, arre me tha bëjmë. Bunker në Durrës? Për në Durrës. Dhe sa veta dasëm? Shumë Allah, venstrim. Venstrim, venstrim, ja. E, poshtë palatë. Poshtë palatë, jo, si vetë konë gazi, si stijen me armë, si vritën, si bëjnë këshu, aty konë bëtë dasë. Pasë e gjoma e bukur, në 5 marë dasma, unë e kishe shpi një 10 minuta me grunë, vesh gruaj më fuson bardh, në kam, mes dursit, ma në zetë, ato që pasoj që... Ato këtë që se kemi bërë përstore, po s'kishtë makinë me qëqësh, me qëqësh. Po. Aventur që ti e mba mëndë dhe kësa të shetit e. Ja, vlenë, kjo hajdo radhash për ty. Flasim, mbetemi të dashuria, po kësa e radhët flasim pak për fenomenin e bashkëtesës, që është për herë e më prezent të këqiftet e reja. Do ati mendimin tuaj në lidhje, o, po, si u pozicionua, po serios më veti. Do ati mendimin tuaj në lidhje me këto fenomen dhe a do e sugjeronit? I vetë. Po dhe për mua pse jo, unë vajzë re jam, në një mardhënje jam, po. Po tysh, bashkëton? Jo, akoma, po që rrugës. E pas ka të penë, mirë, shumë mirë. Një gjo. Bashkëtesë të mirë është, po më shdi pëse zjatën të si. Nuk e donë, apo pritin se të boni pajën? Se rrini ka që? Se rrini të bashkëtesë? Test, është test. Me prov. Test i kohës. është me prov? Që i sugjeron, Fioralbës? Ata njës bashkëtesën, apo direkt fejes martesë? Dhe se rrini bashkëtesë, dhe më thonë që edhe i përqenë, edhe do njofin e tjetin, mërëse, mi për nduke se bon e gati. Në i organ, në i dyqek, në i gjopës. Edhe kjo e mirë është, me thëndë të drejtën. Po ne kohë e onë atë, sinqerisht, mërëse, me shkesë edhe me shkesë ishë këshu. Kushin të shkesë. Gjise si unë jam pro martesës edhe unë. Aba, që ka goca jonë kjo, këtë të këtë lodhi. Jo, po e kuptohë. Po pas bashkëtesës, sa? Pas bashkëtesës. Flasim pak për skenën e rrahjes, po themi, në telekomedinë Fjalë Kryqi. Dua di reagimin e gruas tuaj, ku
kur e pa në televizion. Të them si vajzën tim, ëh. Ne e bëm me sigur, se bëhet me sigur. Po le. Ëh. E tha asaj aktori, një aktore nga Elbasani. I tha me rrafën e botit me sigur. Më thot Rizori, Arjan Zhuliqi. Ëh. Por rrafën e shipë thot, më shumë tutën në pa. 2 minuta punës. Futja. Ëh, 2 minuta punës, s'ka për tani gjë, e tha po. Ai duhet të shërala jo. Ti do të bësh vetëm aqiti mua. Po, 2 minuta për vërtetë jam. A? Si të thosh unë e çbo? Po, a the vetë? Po. Ma boni në këtu, bie bie. Një javë komplet me ishte vap, do të kesh me kanëtere, me bluzë. Tha gruaja, "Se ç'kam i ftofi, mi të zori këtu bie bie." Që ka kujdesur Graham duket. Po mirë, është kujdesur bashkëshortja. Jo, s'e mori vesh fare. Jo, ore, dal, dal. Sa u bën afro 30 vjet që ka dalë si komedi apo jo? Po. Si përfundim, mora vetë çfarë bën gjithë drejt dark. Gjithë e dim që bën. Edhe prap pyesim çfarë bën. Pak. Tani duke parë këtë skenë, un jam kurioze dhe dua një përgjigje të sinqertë. A është bërë xheloze bashkëshortja jote për partneret e tua të skenës? Po, me thënë të drejtën, jemi vetëm aktorë. Nuk kam luajtur me partnere. Shumë pak. Unë kam luajtur me Fadilin, me Musteqe. Me Beharin, me Musteqe. Landi, me Musteqe. Me Cekën. Mërë, të shi vonë kam luajtur me Zyliha Milotin. Mërë është? Shumë që, po, më kishtë të punë, që kjo punë e këtu, kjo punë e këtu, vjerë e me sajë që e shifë të thotë, ha, të thavë, të. Me nga gjelozia pas ke shpëtuar të pakë. Kurse ke kjo pjesa që Robo që bënë mjës dhe darë, që thote, a mora gazetën, po. Edhe thote, ka flejtë të madhen, a? Vjera me gjithë grunë, e ishti me gjithë familët madhen, për mërë të Po mi po të kishe partnere e femra, do ishte bërë gjelosa? Të shë, të pakë. Si jeni mirë, si duke. Mirë si kaluat. Do atë dhe diçka tjetër se kam zbuluar, që të këthen mbrapsht kur bën pazaret. Se ndodhë kjo? E kom e zgjidhun. Unë sa shkoj, asë nuk i vej menë se qërën, japë qesin gjithë, mushin të ato vetë, unë japë ati, për shqitësit. A i kapë, qatë kapë, unë shkoj shpi, atë gjonë shtemë, është kalbët, atë kuj qokë të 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 Si, jo, vetëm bëjë këtë mirë, në i thema t'i shisit. Ke i gruti, po kom, në rrëgjë. Po ka t'i shë t'a stilë një ditë. Ke i gru, po. A ke zëndën qikë mënda, po, akoma? Jo, jo, t'a shikë kom hektor nuk. Unë e maj për likëm, po ke zëzavatit i mërë vete. Pazaret i bën ti, po, portofolin, kush e mba në familjen t'u e ti, e? Mirë. Që me thonë dhejtë, unë e ma... Si duke si ka mungu gjo asaj. Me e zëmë mirë ti. Se po ti mungu atë gjo. Letikim pak nga kjesa e aktrime, du të pës një gjë. Ju keni mbaruar për mekanik. Po. Pra ju e besoj duhet jetë shumë fat lume, se nuk... Jashtë masa. Jashtë masa. Ja, është ajke lume tu, sa një gosh pjeve në jo se veju. Një gosh i vuna rasu vaj, bla. Po kush e bën? Kam 4 zanate me 7. Motoris, generik, marangos, hidrolik, në është këpare. Do më thonë, kur përshet lavamani, zdi farë ti. Ma është e folë përshet. E, është artistër e ose ka tronë. Po një gjë tjetër, se kam dëgju që ka ndodhë diçka shumë interesante në nëntorë, kur ka ratë tërmet me gruan tuaj. Që ka ndodhë? Ratë tërmeti, o ishte tërmetit me shumë, edhe zgjati shumë. Vërtetë, vërtetë. Ishim stëjit, thëmë si njëri, thash gruz, mi u papshim, që është, ku marohi, hale, qo vishme. Unë zakonisht e kam gjithmonë me kolare. E kam pas qef gjithmonë mërë. Edhe atë ditë, a e të u veshë ushujtë, u shkove më mërë kolare. Dhe që përë? Lash na. Kush pash poshtë, gjithë me kanëtje e me gjaketo. Ti me kolare. Edhe ma e bukra, njoni, është që parli e i, vafë vafë. I mërë ato, ja më mërë thashë, mërë për ato fare. Sa u që su më zdi orësh, dhe që mërë, jo, shkove i mërë mërë. Alesja. Kë keni më shumë pikë të dobët, gruan apo mbesën të ndë? Me thënë drejtën, gruan se bëhet me rralë. Gruja, pasaj mu bëhet djali. Shkojnë këtë djali, ta shi mbesën. Ta shpëri. Ty të lumë goja. Sa kështë e ke mbesën? E, në ta kesh me jetë. Gruja s'ka motër, edhe nuse djalit nuk ka motër, kjo në shmeni.
Po them maroj, maroj, maroj. Kurse ti si e bën për qeshën ti, mbesën me humorin tënd, me natyrën tënde. Romeo Tregut jam bën mua. Me kujbuzër e më a, më sa vjet. Si quhet Raisa? Si quhet Mbesa? Si quhet? Raisa. Raisa. Raisa, të përshëndesim nga ide. Faleminderit shumë, shumë për qafimet që kthe. Faleminderit shumë. Ba. Ti qan popullore në përdasma me nusën tënde. Po sikur do të ftoja unë. Po në një kartë. Do të pranoj. Jo. Nuk kam merak për punë gjelozie, se është edhe Manushi edhe. A dhe s'ja këtë? Pra lesë do bëhet merak jo gjëja të paskëri. Se kam ardhur përgatitur. O, më duket që ka kënga është Amia Beqarit. E, ajo, është ajo. Dhe Manush, ne do ta mbyllim pastaj me këtë kërcimin. Ta shohim mirë se si. Hajde. Hajde. Alesja me rrugë. Hajde. Do të vesh. E qam bodë, o? O të kejë të. Rema dashumiqe, ja final da ja, bë një këshu një doj harku me një njërit malë të artit. Ne e bërë gjithë shqiptarve, falendere që ishe kene. Faleminderit. Dhe në adoro dhe njërë ka shumë role se ku i dje. Ka që të më nëmë një fjallë? Po. Edhe ju më knaqet. Ju po si popë edhe këto vajzët e mija. Faleminderit shumë. Si të duk testi? Faleminderit. Ta shi. Inshallah, vazhdoni këtë punë, se është punë e bukur. Faleminderit. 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 Faleminderit.